Policia shtetit arreston dy persona të dyshuar si pjesëtar të një grupi kriminal që mendohet se vendosnin eksploziv dhe kryenin vrasje me pagesë. Sipas policisë janë prangosur Kristi Pine dhe Alfred Qefalia, ky i fundit i proceduar disa herë për vepra të ndryshme penale. Burimet pranë policisë së shtetit thanë se dy të rinjt dyshohet se janë përdorur nga persona të dënuar me dënime kapitale për të kryer krime të ndryshme kundrejt pagesave që varionin nga 5.000 deri në 20.000 euro. Zyrtarisht ende nuk ka një njoftim nga ana e policisë apo e prokurorisë për këto arrestime, që mendohet se janë nshtruar marrjes në pyetje për disa ngjarje të rënda. Në mesin e personave që i kanë marrë në pyetje dy të arrestuarit, Qefalia dhe Pine, janë edhe dy prokurorët e krimeve të rënda, që po hetojnë akte terroriste të vendosjes së tritolit në vendet publike, mes tyre edhe në farmacinë Bashkim Tahirit. Pavarësisht seancës së gjatë të marrjes në pyetje nuk jepen detaje në lidhje me deklarimet e tyre, por mendohet se njëri nga të arrestuarit ka planuar të bashkëpunojë, duke treguar ngjarje të ndryshme kriminale, deri tani të arkivuara si paautor. Burimet thanë se Qefalia është arrestuar edhe për llogari të prokurorisë së Korçës, pasi është shpallur në kërkim me vendim gjykate për ndihmën e dhënë ndaj të dënuarve që u arratisën nga burgu i Drenovës në nëntorin e 2013-s. Referuar prokurorisë së Korçës, Qefalia dyshohet se është personi që ka vendosur sasinë e eksplozivit pranë drejtorisë së policisë për të çorientuar efektivet blu dhe lehtësuar ikjen e të arratisurve, mes tyre Admir Tafili. Gjithashtu dyshohet se Qefalia ka gisht në vendosjen e eksplozivit në portën hyrëse të lokalit të biznesmenit Armando Ceka në rrugën Budi me 26 shkurt 2014. Sipas policisë janë shpallur në kërkim dy persona, një nga Shkodra dhe një tjetër nga Pogradeci, të cilët mendohen se janë pjesë e këtij rrjeti kriminal që kryenin vrasje kundrejt pagesave e që mendohet se janë përfshirë në disa ngjarje të rënda edhe në kryeqytet.